Doja të theksuar edhe një gjithë se diku në një medje tjetër që isha, oh. më thanë që kanë zilami që predominohen Covid-i dhe jo gripi. Mm -hmm. Ka i qënë të dhëna dhe vitit kaluar, të marra nga i shëpoja, kuptohet, dhe surveansa që ato bëjnë e bëjnë për rastet e mm, si të testuara në spitale, jo në popullat dhe njërë si që bëhet në rastin e gripit në këtë moment, mm -hmm. që, që është një lajmë që është dhe së shti vërtet po, i thënë nga na ime ose po. interpretuar nga, nga media në cilin ishë. Pra kampioni vërtet është kur bëhet në popullat, apo jo? Po, Sigurisht në këtë moment për dominon gripi, si në gjithë po të thuj se vëndë dhe bozë ku jemi, mm -hmm. po shikoja Italin që i kishte 37.5% ishin grip, 9.2% ishin covid dhe 7.2% o 8.8 ishte RSV. Jemi Këshu edhe, që, edhe që, në shqipëri e këto po shifra pa shumë? Po shqivërit, po thuaj jemi në një të shqifra. Pse u rritë ose pse u shqetsuam tani. Sigurisht që deri në vitin e ri ishim 15-17 gradë temperatura. E përte. Sot jemi 4-5. Kemi e, e para, e dyta, gjith festat që grumbluan njerëzit, mm -hmm. dhe sidomos festat e vitit ri në Shqipri, është më thaj më e teksuar se sa Krishlindjet, ku gjithë bëhemi bashk, ku ka dhe një këthim të numrit të emigrantve, që vim për anë okay. familjarve tyre, dhe sigurisht grumbullimet si edhe e infekcionit. Sigurisht që do kone inkubacionit një 2 ditëshin, që të shfaqë i simptoma dhe jemi në ditët, po thuesi, që po shpërthen. Po, jemi në a, ditët e pikut, apo do da presim? Po e presim, por e, zakonisht virusi që vjen aji australiani, temi sepse mm -hmm. edhim që kur ne jemi në verë, Australia është ndimër dhe pjesa tjetër e botës, i njëti virus bëngjiron e botës. E, këshu që aji e ka inkubacion ose atë periudën maksimale 2-3 javore, këshu që që ofse jemi në fillim, besoj që fundi i moj do tjetë kulmi i... Po, oh, zoti brede, janë marë masa nga anë e autoriteteve? Pra, janë masat, shesuar le themi për këtë pikun? Masat meren që në filim në vjeshtës, mm -hmm. duke bërë si parandalimin, duke bërë vaksinimin, duke uh, parashikuar kush është lojë virusi, do të vide, dje i do të vide e në dyshë. Uh, Australiani si që temi se verdin nga Australia, këshu që janë uh, të gjitha këto që parandalojnë. E dyta, Sa po filloj shkolla, sa po hapën kopshet, sigurisht që presim një rritje, sepse fëmijët ishe me pushime deri të djelen. Kështu që jemi në javën ku grumbullim isha akoma mëj madhe për të arsue, kështu që po. është normale dhe fiziologjike që të ketë rritje të numerit të, të infektuarve ose edhe të prekurve me shenja simptoma nga gripi. <coughs> Qëfar duhet të kemë parasysh? Duhet të kemë parasysh moshat e ndryshme, ku shë rezikon më shumë? Po, cilat janë grupë moshat që parasy... pareqiten mësë shumë ti dhe është i lartë numri i personave cilat kanë kërkuar apo le themi është pare nevojshme që të marri një shërbim spitalor pra të shtrohen? <coughs> shërbim spitalor fatë është i ullët përse e përket të sumurve se pasojeve nga gripi. Kryesisht janë fëmijët dhe moshat e treta ose personat me smundi shëqyruse që një smur me disa smundi, e sigurisht që u këllibrin e ka Në, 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 situash, në limitet e mjafton afton zhdoj virusi, që ta mm -hmm. dize ku dhe ta të pësoj dhe pasoja. Ajo që është tipike e kësaj kohë, që po thosha dhe si që po bisedonim bash pak më parë që, në qofë ne kemi shenë e simptoma, është rëndësishme në dhejtja në ambjet në grot.